Një telegram për shokun e la. Firmos një lutë. Falinderit. Mirë pash. E sallon me gazetën. Firmosa për ty. Ç'është? Pas ka vdekur Edipi shkruan këtu. Edipi? Cili është ky? Një shok fëmirie. Ndika keq. Do të bëj një kafe. Jam unë, dëgjoj, sot nuk do të dalë zyrë. Jo, ka ndodhur një vdekje, po rrethes. Faleminderit. Kështu pra, nëse më kërkon një rrim, justifiko. Ja, këtu në mes është Edipi. Punon dhe shofer. Sa ky është gaqë. Mbaroj mjekësi shumë mirë për mbeti fshatra. Rritja ime më përgjësi i lërgojë për me. Ishte iftojë disi e pakuptushme që bërë nervos kërë kujtojë. Edhe atere kur kërkova të merje si shofera, i nuk pranovi. Nuk e la agachua me siguri, e digjon të shumë. Përse më shikon është mu? Do të shkojë. Për deri sa dërguan telegram. Mirë do të bëje. Po si te përvon. Pa dhe mishke. Shte kemo, doktor Rullaj. Ullu, ke përkosha rrugë.
tipi. Si është mundur? Arrimi sot. Ora 17. Nisem për në pogradesë. Ka vdekur e tipi? Si. Ika. Gaqo. Do t'i dha unë. Kam një lajmë gëzuar. Për kë? A qënë si i ka për kë? O e dip! Ta të regoj vetëm po të më qirasër. Së kam pare. Gjithë mon. Kam unë. O e dip, do më të regosh o bëjo? A se në plase. Ka dale drejta studimit për mjekësi. Vërtet e ke? Mhm. Për mjekësi? E! E! Thank you.
folo dhe? Ja. Edhe pak në kam letë. Po të mësi shaun ti do të kisha rritë. Heja. Por e të gjëjnë, më dhuruan dje. Edhe një përpjet nga kam betur dhe dalim gjede. E di. Sa herë kemi bërë këtë rrugë? Në sdo të stu më gjade nga prista e. E di. Hajdeni për para, hajdeni. Se më lini vetëm. Ecet, merë në i pasagjerë, se duhem parat për kalamajt. Po, po. Kapira për zotëri, karoceria për dashuri. Ndrova kasetën. Sa e ndrova, shef? Sa vetë i ora? Dy e gjysëm. Po të gjima kinta njerim në ko? Basës është e dipi. Ja një burin mes njëmi makinove, pa hajtë. Apo se na prejtë sa do që të vënojme. Iku! Iku!
A ke ftohtë? Pak. Ndjevi gjeti? Mu atë rrugës më kanë bërqitur veshët nga një zhorë makina. Doli! Se më dukë si Elami. Ishin krejtë si të ti. Kesha. Hiqë. Ndoshta kalon makinë tjetër. Po të kishë qenë Elami, do kishë qëndruar. Ju keni qenë shokë. Ti e vërtet që smjo. Basë s'ka një orë. Ose... ku dion? Si ndryshojnë? Sinjen. U bjen flokët. Sytë nuk ndryshojnë? Ja. Edhe sytë ndryshojnë.